Prania e nën varianteve të Omikron në raport me viroza dhe stinës po dominon prej 5 javësh në vendin tonë. Eugena Tomini, drejtoreshe e Institutit të Shëndetit Publik, thot për MCN se kemi 290 të infektuar në javë me COVID-19. Nga vlerësimi i surveillancës së integruar grip edhe COVID, për më shumë se 4-5 javësh kemi një predominim total të prezencës së COVID. Jemi në nivelin e 290 rasteve në javë. Kemi pasur raste sa gishtat e dorës, kur i thonë, po ndërkohë me kalimin e javëve, ka një tendencë në rritje. Më të rizikuar janë grup moshat 54 deri në 75 vjeç, ndërsa shenjat klinike janë të njëjta edhe me nën variantet e mëparshme. Aktualisht kemi nën variantin e KP1, KP2, KP3, pra nën variantet që qarkullojnë dhe rajone dhe në Europë, dhe ndërkohë kemi dhe JN1 që kemi pasur edhe më përpara. Jemi brenda familjes së Omikronit, me nën variantet e Omikronit. Dhe ndërkohë kemi pothuaj të njëjtat shenja. Pra, shfaqen shenja të sipërme respiratore, duke filluar me rrufën, teshtimin, ndimin e fytit, gricjet e fytit, lotim nga syt, konjunktiviti, temperatura prezente, dhimbje muskujve dhe artikulacioneve. Ka prekje të gjitha grup moshave, por më të predispozuar si grup risku janë mbi 54-65 vjeç dhe mbi 75 vjeç. Nuk kanë munguar as hospitalizimet në spitalin infektiv, ku aktualisht po marrin trajtim shëndetësor 12 pacientë, kryesisht të sëmurë kronik. Kemi disa raste të hospitalizuara, janë rreth 10-12 raste të hospitalizuara nga java në javë, sigurisht lëvizje dhe numrit të hospitalizuarve, por duhet të themi që subjektet të cilët janë të hospitalizuar kanë smundje bashkëshoqëruese dhe ndërkohë janë të fashave që unë përmenda që kanë një klinik më të agravuar për shkak edhe të smundjeve bazë. Epidemiologët i klasifikojnë si të lehta nën variante që qarkullojnë aktualisht në Shqipëri, por edhe në Europë dhe botë,